31 ditë në fermën VIP-u kurorëzuan me një spektakël të jashtëzakonshëm rëmen e SH-s në ekranin e Vision Plus. E thirrni krye plagun vetëm kur ka Prime, jo kur ka festa. Agaj kishte rezervuar dy eliminime të një pasnjëshme, duke vendosur në sfidë 4 fermer. Jessica Polo humbi për ball Baby G në sfidën mes dy fermereve më pak të votuara gjatë mbrëmjes së të premtes. Por Rozana Radi, e ftuara e veçantë e Agajt, vendosi të jepte Hajmalin shpëtuese, duke e rikthyer në statusin e fermeres. Një moment kthese drithërues që përçoi emocione të cilat te kaluan arenën. Faleminderit shumë, jeni të mirë. Të mrekullueshëm që të gjithë. Gjithë, të raft një hajmali i shava. Shava ja rabi. Amin. Në këtë mënyrë, si spektakël brenda spektaklit, përfundoi edhe misioni i Rozana Radit, e cila nuk e kurseu për publikun, një skaner të asaj që po ndodh me personazhet brenda rrethimit të fermës VIP. Nuk e di të gjithë ta kenë kuptuar mirë lojën, sepse në rregull, do punosh, do shkosh në fermë. Por publiku do të jesh dhe pa karakter, publiku do që të kesh dhe pa humor, publiku do që të bësh dhe situata, publiku i do të gjitha, Agaj do punët. Ndërkohë, në televotimin që u hap brenda natës së 10 Prime, ku u përfshin për herë të parë të gjithë fermerët në listë, Artemisa Kusi dhe Egzon Berisha u renditën si më pak të votuarit, duke kaluar automatikisht në sfidë kok më kok. Jo, gabim? Po. Dë. Në përfundim, Egzoni u largua nga gara. Tashmë në fermë është rikthyer pushteti i kryefermerit. Me vendimin e Agajt, Valer Kolnikaj ka të gjitha autoritetin që i duhet kundrejt konkurrentëve të tjerë. Ditë buka do vinë për fermerit, se s'po them atë tjetrën. Apo nuk ju ka munguar autoriteti për ca kohë? Mirë. Paraditja e kësaj të marte ka nisur me përplasje për punët e fermës. Tashi oje ndihmësim, oje spiun i tjerëve. Zi dhe merr. Deri në primin e së premtes, keni shumë për të parë në dy kanalet e dedikuara të platformës digjitale Tring, Ferma VIP 1 dhe Ferma VIP 2, 24 orë në 24. Shpirto. Haje me dhëm. Uf. E kem tavë.